fundit është shoqëruar dhe me shtim të rasteve në spitale dhe rritje të numrit të pacientëve në terapinë intensive. Komiteti Teknik I Ekspertëve ka vlerësuar ashtu si kurse ju e dini, mbi baza ditore situatën epidemiologike, po ndjek në dinamik të gjithë treguesit epidemiologik dhe kriteret e riskut, dhe mbi bazën e një analize shumë planshe, bazuar dhe në eksperiencat tashmë të fituara gjatë këtyre muajve të luftës me COVID-19, në lidhje me impaktin e masave të intensitetit mesatar, Komiteti I Ekspertëve ka vendosur në mbledhjen e ditës së sotme, duke u bazuar në një parim të palëkundur për mbrojtjen e shëndetit dhe jetës së qytetarëve, këto masa. Ndalimi I qarkullimit të lëvizjes për qytetarët nga ora 20 e mbrëmjes deri në orën 6 të mëngjesit, me përjashtim të emergjencave shëndetësore dhe për arsye pune. Kjo do të jetë për një periudhë 14 ditore, duke filluar nga dita e enjte, pra dita e nesërme, datë 11 shkurt deri në datë 25 shkurt. Ndalimi I aktiviteteve të bareve dhe restoranteve, klube, lokale, nga ora 20 e mbrëmjes deri në orën 6 të mëngjesit, me përjashtim këtu të shërbimit delivery, pra shërbimit në banesë, dhe duke filluar edhe kjo mas nga dita e enjte, datë 11 shkurt deri në datë 25 shkurt. Nisur nga rritja e rasteve të infektimeve të reja në grupmoshën 15-24 vjeç, shkollat e mesme në zonat e risku të lartë, ku përfshien bashkit, Tiranë, Fier, Vlorë, Berat, Durrës, Gjirokastër, Lezhë, Lushnje, Pogradec dhe Kamës, do të aplikojnë skenarin e tretë, pra atë të mësimit online për periudhën 11 shkurt deri në 26 shkurt. Sezoni I provimeve për universitetin rekomandohet të zgjatet për të siguruar kombinimin e provimeve online dhe atyre në auditor për lëndët që kërkojnë me domosdoshmëri prezencën sipas vlerësimit të bërë nga Ministria e Arsimit, Sporteve dhe Rinisë, duke zbatuar rreptësisht protokollet anti-Covid. Këto ishin vendimet e sotme, të cilat hynë në fuqi duke filluar nga dita e enjte dhe do të rivlerësohen pas dy javësh në vërsi të situatës epidemiologjike dhe treguesve që ekspertët monitorojnë. Për rregullat që kemi aktualisht, pra për masat ekzistuese, si dhe për masat e reja të sapo shpallura, nuk do të ketë asnjë tolerancë për mosbatimin e këtyre masave apo protokolleve anti-Covid. Task Force anti-Covid do të jetë 24 orë në teren për të monitoruar zbatimin e masave në çdo cep të vendit. Dy javët e ardhshme janë javë vendimtare. Janë vetëm dy javë dhe nga gjithë se cili kërkohet një sakrificë. Janë dy javë kur zinxhirit të infeksionit duhet i bëm apo duhet t'i vëm përballë zinxhirin e solidaritetit. Mes qytetarëve dhe autoriteteve shëndetësore, zbatimi I masave në dy javët e ardhshme do të vendos nëse do të kemi shtrëngim të mëtejshëm të masave apo do të kemi lehtësim të tyre. E kuptoj dhe e kuptojmë të gjithë së bashku shumë mirë shqetësimin, por e kam thënë dhe përsëris. Në piramidën e të drejtave, shëndeti ka qenë, është dhe do të jetë në maj të kësaj piramide. Ndaj, tre janë fjalët kyçe, që në këtë fazë kritike, që ka mbritur pandemia, jo vetëm në Shqipëri, por edhe kudo në botë, ne duhet të mbështetemi. Mobilizim, respekt, përkushtim. Mobilizim nga të gjithë, stafet mjekësore, qytetarët për të zbatuar rregullat dhe duke bërë kështu shpëtimin e jetës së familjarëve, miqve, të njohurve. Respekti për rregullat është respekt për jetën, për veten, për prindin, për të afërmit e për të njohurit. Përkushtim për një tjetër sforco në përpjekjet tashmë pothuaj një vjeçare përballë një pandemie që më lejoni ta kujtoj sërish,
plakos një herë në 100 vite dhe e cila ka vënë në vështirësi shumë serioze sisteme shëndetësore kudo në botë. Juftoj edhe një herë që ta marrim me seriozitetin e duhur që kërkon kjo situatë. Shumë kush mund të jetë lodhur, por një gjë është e sigurt, virusi nuk është lodhur. Ai është në përkomp dhe në ka një gjë që e ka treguar ky vit, ajo është virusi bën fest dhe gjen shtigje çdo herë që ne relaksohemi dhe ulim vigjilencën, duke gënyer pikë së pari veten se ja hodhëm. Jo, nuk ja kemi hedhur, është një luftë që po vazhdon, jemi në mes të kësaj lufte dhe më lejoni ta përsëris zinxhirin e infeksionit. Dhe ja dalim ta kapusim vetëm përmes zinxhirit të solidaritetit mes nesh. Qytetar, autoritete, media, të gjithë bashkë. Vetëm kështu do ja dalim. Faleminderit.